Lëvizja Besa ka qenë për bashkëpunim parimor. Kur flasim bashkëpunim parimor, ka disa mundësi dhe parime në bazë të cilave mund të bëhet një bashkëpunim ndërpartiak, parazgjedhor. Fillimisht ne vlerësojmë dhe jemi të bindur se si dy parti opozitare, edhe nga ciklet e kaluara zgjedhore, dalim fitues në këto zgjedhje dhe ju japi mundësi votuesve opozitar për një koalicion të pastër opozitar, duke ndërtuar një platformë të mirëfillt opozitare, të bëjmë ndryshimin për mirë tek shqiptarët dhe gjithë qytetarët e këtij vendi. Zna që alternativa pak një azemë të nukredit vova vasha teza. Po, nëse vazhdojmë të bëjmë ftesa për koalicionime parazgjedhore në për studiot televizive, më lejoni që edhe unë të shfrytëzoj televizionin e juaj dhe të bëj një ftesë dhe për të zgjeruar edhe më shumë, të themi lojën, për të hapur edhe më shumë lojën, dhe që bëj ftesë gjithë partive opozitare dhe pozitare, jashtë BDI-s, të bëjmë një platformë shqiptare që të bëjmë ndryshimin tek shqiptarët ashtu siç erdhi te pjesa maqedonase në vitin 2016. Znaçi i vjen se ka gjipovikuar te alternativa i DPA i NDP. PDSH, Aleancën, Alternativën, RDK-n, Unitetin, të gjithë intelektualët, të gjithë diasporën, aktivistët e diasporës dhe të gjithë spektrin opozitar që të bëjmë këtë ndryshim dhe shqiptarëve të Maqedonisë që ofrojmë një opsion i cili bëdhe i njëherë për gjithmonë do ata qojnë opozit dhe tek shqiptarët do të bjerë ndryshimin i cili ata do t'i përfajsoj densisht në institucionet e shtetit. Parë vare kofte ranoj, sega në nekuj nachin ispraket e poraka do nachinot në koj shto sela vqera ja isprati porakata do vas. Dali od ova možem da zaključam deka ste mu lut na zjedin sela jo, za nachinot në koj shto je upati pokanata? Ne jemi në politik jo për hire politike, po të kësha treguar inate politike, unë do të silesha në po njëtin stil, dhe ashtu si nuk u pranu që në atë bashkëpunim të gjërë, thuash të spektrit politik shqiptar të mos jenë disa parti politike, edhe unë e kam po aq arsye që mos jetë ndo njëra nga ato parti të cilat ai i thiri për të qenë bashkë, unë nuk jam kundërshtues në frimën e asaj të cilën e gërkojnë shqiptarët, atëherë të bashkohemi të gjithë, që të bëjem ndryshimin edhe tek shqiptarët e Maqedonisë. Dali ovoj pristap sepak namesto kon objedinuvanje, ke vodi povtorno kon pojedinačen nastap na albanskata opozicija? Nuk besoj. Bideki ako za vas alternativa e neprifatljiva vo koalicija? Jo, të sjarohemi. A za zela, nuk thash se alternativa apo ndonjë parti tjetër është e pranueshme apo nuk është e pranueshme. Lëvizja Besa është për një bashkëpunim parimor opozitar dhe një platform opozitare.